Këtë vit shoqata Down Syndrome Kosova për shënimin e kësaj dite organizon një fushat vendore me moton Hej Kosovë edhe sa. Përmes motos Hej Kosovë edhe sa, shoqata Down Syndrome Kosova bën thirrje për mundësi dhe trajtim të barabartë për qytetarët me sindromën Down. Me ne në studio Gjenis Beqiri nga kjo shoqatë dhe na shpjegon pak më shumë rreth motos. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjetën dhe faleminderit për ftesën. Si je? Mirë, faleminderit. A si më mësuan dhe me i trajtu personat me sindrom Down? Edhe pse në dekadën e fundit shohim hapa progresiv dhe njerëzit kanë filluar me u bë më empatik edhe me pranu personat me aftësitë kufizume, po prap janë shumë u dëshiru. Prandaj ne këtë vit si moto vendore kemi përzgjedhur Hej Kosovë edhe sa. Hej Kosovë reflekto më në fund sepse duhesh me kthy kryt edhe me pa gjendjen e personave me aftësitë kufizume, konkretisht personave me sindromen Down, sepse janë duke hasur shpesh në barriera sociale, sidomos në qasje në shëndetësi, shërbime terapeutike, psikosociale, edukim, do me thonë në fazat intervenimit të hershëm, e cila është imediate për me u kthy vëmendja që fëmijët me sindromen Down me pas trajtim të duhur, edhe qasjet të barabartë në sistemin arsimor. Shpesh dëgjojmë në opinionin publik që promovimi i gjithë përfshirjes është në terma teorik, mirë po ajo çka kërkojmë është që me u bë edhe në anën praktike, sepse gjithë përfshirja në kupton me u kriju edhe kushtet infrastrukturore në mjediset shkollore, krijimi i mësuesve mbështetës, literaturë adekuate dhe vlerësim pedagogjik i gjithë fëmijëve nga niveli komunal. Kështu që ne po kërkojmë në fakt vetëm me u kriju kushte të barabarta për gjithë secilin prej neve pa dallim. Mirë. Çka mundemi me bo, diçka të mirë, pak, nga të gjithë që po na ndjekin tregon? Të gjithë së bashku, si qytetar mundemi me kontribu shumë lehtë për shoqatën Down Syndrome Kosova kësaj here. Secili prej neve mundemi me dërgu një SMS në Telekomin e Kosovës, ku e kemi një numrin 55. A duhet gjithsesi me pas? Gjithsesi duhet me qenë numri i valjes kësaj here. Okay. Në numrin ata që kanë valë. 5550 edhe shkruaje me zemër dhe €1 kontribuan për shoqatën Down Syndrome Kosova. 5550 mesazhi me zemër €1 kushton? Shkon destinon për shoqatën Down Syndrome Kosova. Oh, super! E cila do të kontribuajë në qëndrueshmërinë financiare për shërbime terapeutike dhe psikosociale që ofrohen falas për mbi 300 persona me sindromen Down në nivel të Kosovës. Sa mirë, 5550 me zemër mesazhi të gjithë se kushton pak, është vetëm €1. Deri me 21 mars. 21 mars në ditën botërore të sindromës Down. Çfarë dite i bie data 21 mars? Tasha e premte i bjen, e premte është, e premte. Do të shihemi te kafja në Mitrovic, apo? Faleminderit. Po, në Bistro X21 është një në Mitrovic, e cila është vend me karakter socio-kulturor dhe hapësirë publike mbi gjitha. Ku në Mitrovic e themi që është shumë lehtë me kontribu gjithë se cili qytetar Mitrovicas që me shku edhe me shiu të paktën një herë mujt një kafe aty në Bistro, ku punojnë personat me sindromen Down me shumë zell edhe me shumë dashni. Faleminderit, ke shumë kënaqësi me të pasë në studio. Faleminderit shumë edhe juve, faleminderit për ftesën, shumë. të mbarë.